Grupimi i rithemelimit në Partinë Demokratike ka denoncuar të martën rritjen e çmimeve të referencës në Tiranë. Luciano Boçi tha se rritja e çmimeve fiskale do të sjellë automatikisht rritje të pagesës vjetore të taksës së apartamenteve. Rritja e çmimeve fiskale do të sjellë automatikisht rritje të pagesës vjetore të taksës së apartamenteve, të njësive tregtare dhe ndërtesave tjera, pasi taksa llogaritet mbi vlerën e shtëpisë apo të dyqanit. Në një tjetër denoncim, Albana Vokshi tha se inspektimi kryeministrit Edi Rama në spitalin Shefqet Ndroqi në Tiranë ishte një tentativë për të mbrojtur krimin, duke ju referuar koncesionit të sterilizimit. Edi Rama mbrojti krimin e tij. Çifti Rama Manasiliu u pas sot në spitalin Shefqet Ndroqi për të mbrojtur një krim. Një krim i cili ka sjell jo vetëm kosto të larta financiare, duke i sjell një dëm shumë të madh buxhetit të shtetit, por ka sjell edhe kosto të larta shëndetësore, madje dhe njerëzore. Një tjetër deklarat erdhi nga drejtuesi departamentit të buqësisë, pyjeve dhe kullotave Hasan Cani, i cili tha se prokurorët e SPAK duhet të ndjejnë turp që nuk kanë nisur hetimet për fundet e BE-s për buqësi në Shqipëri. Ka një vullnet për të fshehur të vërtetën nga vetë qeveria për të mos e hetuar korrupsionin prokuroria. Kjo nuk është gjë e re për shqiptarët, por koston e vjedhjeve të qeverisë e mbajnë ato mbi shpinë. Vetëm korrupsioni me fondet e bujqësisë do të thotë 146 milion euro më pak në grante për fermerin shqiptarë.